del O zemra tu e evidentuan prajmë ose vrit mendjen publiku të dëgjon. Ajo me mua del pikat për herë. Por puna është këtu. Puna është këtu. Po po të bëj një pyetje, ti më mirë çau dhe hi, se është më zonjë. Të shoh dot me sy. Ose më mirë thon nuk të fusësh një beaç të shenjtë me emër. Për një opinion loje. Domethënë shumë kaq poshtë je për i cop situatë. Loser me këtë gjë që po thua se. Po, aq poshtë për të marrë me një. Aq poshtë situatë për të thënë ty dhe filanen fisteken se s'du më ju për me emrat të mos përhapen. Është e ime ajo, është e shejta ime, është e shejta ime. Kaq poshtë ke rënë si lojtar, sa që ime. Duhet zësh atë be që unë ka marrë, ka dhënë dorën me ta përmënd kush ty atë do jeme para që do rënë gërë, edhe ti ta fusësh. U, është e imja. Ke kry punë. Ti flet për fëmijën tim? Unë fola. Ti po ti më tregon për betimin tim? Ti fute be, në i shpifur. Betohë, mërë, është e imja. Je i shpifur. është e imja. Betohem për djalin tim që ty të shëlejtore. Kera poshtë për këtë loj. Betimi im. Kera poshtë për këtë loj. Jo me ndimin e këndon i qenë herë. Une është i shpiti tim. Po të bësh be me emër atë gjë. Për këtë djalin tim që ty së kom shëlejtore për mu. Është i imi. Se dhe emrin e djalit. është i imi djali. është i imi. Qa ju intereson juve mërë për djalin tim mërë? Qa ju intereson mërë juve për djalin tim mërë? Del super keq. Për lejtore, veç dorë për me apo me dhije. Ti si lejtore. Po ju më tregoni mu për djallin tim, për betimin tim. Ty e Rozalatin si shofu ti bene e imër djallit moj. I tregoj, është e imi, more. O, zotri, është e imi. O, është e imi. O, zotri, ju deda. Ju deda, një pykje. Une, kom të dejrë me përmen djallin tim u betu për djallin, zotin djallin une, për veti, o vla. Jo për veti, për Jolën. Për veti, për mu dhe Rozën. Aki, a je drejt me thonë. Ti ke drejt me bërë qatë dush me djallin të dhe me shqipë. Që exagerojnë ta? Unë kam bëjt bëjt zotin për i lojë dhe ti banë bëjt djallin për këtë dyja. Për kokt lua, zot në fajt. Për djallin ti, po i pëshera për këtë dyja. Sepse është një gjo, është një gjo që së... A shkojnë, a shkojnë finale me fut djallin dhe ti. Po nuk është problem, ti bëjt qatë dush, jo, bravo, jo, jo, për veti, mëre. Kemi respektu kauzën të gjithë. Po që drejtën time që ty të shëllitare këtu. Hik mërë hiqë mu. Që ti me di 100% që është e vërtetë, se më ka thonë së më beson. Po ti qarë thu e thu se e më në. Kaq? Gjeta, s'ke në vëjmë me zëmbe. Po qa i intereson juve, vlo, për betimin tim se. Po mëse si të qunin të më vëjmë. Po në regullë, po më shumë tregoni mërë jo, vlo, mu për drejtën time. Ore, ti bëj qarë dusht ti. Qa i intereson juve, vlo. Shkon ajo për tep. Kur futi këtë u them, së më duket normali. Mëri tonë, je shumë në regullë me vetën tonë. Mërë është i imi, mërë. Me fmine vetë më bëj qa ti dojshë. Une bëj bëj djallin tim. Së është gjeja me është trajtë i imi, vlo. Për vetën tonë, për vetën tim, mërë, po thëmë. Betohem për vete, thash, më thash betohem për ty. Për vete betohem. Bëj çfarë dësh. Dhe është e vërtet, unë nuk e shoh si lojtare. Jen rregull. Për ngarë me mu. Je